Dy vite nga sulmi i eskortës së kryeministrit Edi Rama në Librazh, Prokuroria e Elbasanit ka mbyllur hetimet për këtë ngjarje dhe ka marrë të pandehur 7 zyrtarë të Partisë Demokratike në Librazh dhe Elbasan. Zyrtarët janë marrë të pandehur për akuzën e organizimit, pjesëmarrjes në grumbullime, manifestime të palishme, pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit dhe pengimi i subjekteve zgjedhore. I pandehur është marrë Bujar Vreto, kryetari i PD-s në Librazh, Aurel Bylykbashi ish deputeti i PD-s në Elbasan, Arjan Karishi, kryetari i PD-s në Prenjes, dy sekretarët e PD-s Leonardo Zuni dhe Erlind Gura, si dhe dy simpatizantë të PD-s, Bujar Kojko e Dashamir Boja. Dosja hetimore ka kaluar gjykatës e Elbasanit, ku mësohet se do të mbahet një seancë paraprake vlerësimi për të parë nëse hetimet janë të plota. Nëse hetimet rezultojnë të plota, gjykata do t'jap vendimin. Nëse jo, burimet bëjnë me dije se gjykatës i lindë drejta të tjerë kthej prokurorisë. Kujtojmë se ngjarja u regjistrua më 13 qershor 2019, ku në hyret Librazhit Partia Demokratike organizoi një tubim, duke kryer bllokimin e rrugës me qëllim dalimin e qarkullimit të automjeteve dhe më konkretisht eskortës së kryeministrit Edi Rama. Gjatë kalimit të eskortës së kryeministrit, një grumbull personash përfshir 7 pandehurit, tentuan bllokojnë rrugën dhe hodhën sende të forta në drejtim të eskortës. Pashtu kujtojmë se gjykata e Elbasanit asokohet 3 ditë nga ngjarja dhe masën e sigurisë arrest me burë për 4 nga 7 drejtuesit e Partisë Demokratike në Elbasan. Për kryetarin e DKS së PD-s në Librazh Bujar Vreto, kreu në PD-s në Prenjas Arjan Karishin, si dhe për dy prej mbështetësve të PD-s Bujar Kojku nga Librazhi dhe Dashamir Boja nga Cerriku, cilët u lanë të lirë nga apeli kohë më pas, ndërsa për tre të tjerët përfshirish deputetin e PD-s Aurel Bylykbashi u dha masa e sigurisë detyrim paraqitje.